Njoftim. Njoftohen të gjithë besimtarët e fesë islame së çdo të enjtë duke filluar nga ora 21 do të keni mundësinë të dëgjoni emisionin me përmbajtje edukative fetare. Lumturia është në Islam. Nën organizimin e Këshillit të Bashkisë Islame të Istanbulit. Besimtarët e nderuar, edhe ju mund të bëheni pjesë e misionit tonë me pyetjet tuaja përmes mesazheve në numrin ton 044-74-0077. Ju mirëpresim. سيدنا محمد النبي وإياك نستعين وعلى آله وصحبه إذا يمكن تبعني بيسي مسيوني تون مفيدي تويا برمس مساجم من نومن تون 044-74-0077 يمير بريسي سيدنا محمد